Ky objekt që shihni në pamje, në të cilin jetojnë 16 familje rome dhe egjiptiane në lagjin Skënderbeg të qytetit të Lezhës, rrezikon të shembet. Situata është përkeqësuar si nga rishet e shumta ku si pasojë e lagështirës, tavani i banesave ka rënë duke rrezikuar edhe jetën e këtyre banorve. Banorët e këtij pallati janë takuar me drejtues të bashkisë së Lezhës, duke kërkuar që të gjendet një zgjidhje në mënyrë që të strehohen. Për zotën, aq problem se s'ta merr mend, domethënë. Por domethënë deri tash faleminderit, u munuam tani mu jon, po të shohim çfarë po bëhem tash, po problematika jashtëzakonisht shumë keq krejt, domethënë. Ndërkohë, drejtori i shërbimeve në bashkinë e këtij qyteti është shprehur se gjetur zgjidhja për këtë familjar dhe do të strehohen në një ambient tjetër me kushte bashkohore.